Eliza Zykaj është me mua në lidhje të drejtë për drejtë nga Brukseli në këto momente. Eliza, të përshëndes. Përshëndetje, Juli. Ta nisim me vendimet kryesore dhe diskutimet kryesore në samitin e NATO-s. Cilat ishin? Po, Juli, ke shumë të drejt me anoncimin që bëre, është një ditë jashtëzakonisht e ngarkuar, ka tre samite europiane, njëkohësisht nuk është parë ndonjëherë në Bruxelles, samiti i NATO, samiti i G7-s dhe tani sapo zhvillohet samiti i Bashkimit Evropian me prezencën e presidentit amerikan Joe Biden. Samiti i NATO-s duhet parë me tre mesazhe kryesore. Së pari, sot në mëngjes ajo që na ka përçuar NATO është që ajo nuk do të sulmoj, Rusin nuk do të futet në territorin e Ukrainës. Mandati i Aliancës Atlantike është vetëm që të siguroj paqen dhe stabilitetin. Nuk ka për mandat që ajo të shpall luftën apo të sulmoj një vend. Ajo mund ta bëjë këtë vetëm nëse një nga vendet antare të NATO-s ndjehet e kërcënuar. Dhe sipas nenit 5 të traktatit të NATO-s, nëse një vend është i sulmuar apo i kërcënuar, atëherë të gjitha vendet e NATO-s janë të sulmuara dhe vetëm në këtë rast NATO mund të ndërhyjë ushtarakisht. Dhe këtë e ka konfirmuar dhe samiti i sotëm. Pra NATO nuk tenton që të futet në territorin e Ukrainës. Por ama çon trupa në kufi, që do thot edhe në vendet e tjera fshinje me Ukrainën që janë të rrezikuara. Po, kjo është mesazhi i dytë, pasi vetë presidenti i Ukrainës, Volodymyr Zelensky, ka kuptuar që NATO nuk mund të hyjë në territorin e saj. Prandaj ka kërkuar armë dhe ka kërkuar në mënyrë të veçantë 500 tanke, si dhe arsenale të tjera. Dhe për këtë NATO i është përgjigjur. I ka thënë që ne kemi një sër arsenale që i kemi dërguar, që po i dërgojmë dhe do vijon të dërgojmë. Sekretari i përgjithshëm i NATO-s, Jens Stoltenberg, ka thënë se nuk mund t'ia them gjithë listën e arsenaleve që ne mund t'i dërgojmë Ukrainës, sepse nuk do ishte shumë e zgjuar që ta anoncionim këtë publikisht, por ne jemi të vendosur që ta furnizojmë atë me gjitha materialet ushtarake që ajo ka nevojë. Madje vetë sekretari përgjithshëm i NATO-s, Jens Stoltenberg, ka thënë gjithashtu që ne do dërgojmë 40.000 trupa shtesë në shtetet e lindjes që janë në kufi me Ukrainën, pra në Bullgari, në Rumani, në Slovaki dhe në Hungari. Dhe në total, Juli, kemi 100.000 trupa që janë dërguar deri tani së bashku me këto 40.000 që do dërgohen tani, 100.000 trupa që do të jenë në vendet e lindjes, duke përfshirë këtu jo vetëm Slovakin, Rumanin, Bullgarin dhe Hungarin, por dhe Polonin dhe Republikën Çeke, më falni. Dhe gjithashtu sekretari i përgjithshëm i NATO-s ka bërë të qartë që NATO është e gatshme që të vazhdoj të japë një mbështetje të jashtëzakonshme Ukrainës, por ai ka lëshuar një mesazh në adresë të Kinës në fakt që nuk pritej në samitin e NATO, sepse ka thënë që ne i bëjmë thirrje Kinës që të zgjedh më njëherë që të mos mbështesë Rusinë në këtë sum që ajo po i bën Ukrainës dhe që të vërtet të jetë me ne, pra të jetë kundra luftës. E kuptoj. Ndërkohë, presidenti i Ukrainës, Volodymyr Zelensky, ka qenë në lidhje të drejtë për drejtë me samitin e NATO-s. Në mediat ndërkombëtare, por edhe ato shqiptare, deklarata e Zelenskyt se nuk do të flasi për standarde, por kërkon ndihmë dhe armë, është konsideruar si një shpërthim. Në fakt, cili ka qenë komunikimi i Rusisë? Komunikimi ka qenë i tipit Zelensky. Zelensky zgjedh momentin e dur për t'i adresuar atyre liderve që ai e di shumë mirë me kë ka të bëjë dhe prandaj mesazhi i tij ka qenë shumë i qartë. Meqë ai ka i është adresuar liderve në samitin e NATO-s, kërkesa e tisore ka qenë ajo ushtarake dhe NATO në asnjë moment nuk e ka konsideruar deklaratën e tij si të egzageruar, si cinike, si të tepruar. Jo, ajo është përgjigjur pikërisht me këtë madje, mund të themi Juli, sepse është elementi i tretë i mesazhit që mund të mbahet nga NATO, kemi një rikthim të Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Europë. Shtetet e Bashkuara të Amerikës e kishin përqendrimin e saj në Kin. Nuk bëhem më fjalë që ata të riktheshin me të njëjtën forcë në Europë dhe sot pjesëmarrja e presidentit amerikan Joe Biden në samitin e NATO-s ka qenë dhe një prezencë simbolike shumë e fortë për të treguar që ne jemi aty. Pra, nëse Rusia ne na provokon me armë bërthamore, ne po përgatitemi pikërisht për këtë sum të mundshëm bërthamor dhe gjithë kjo është vendosje 40.000 trupa
trupave, që në total do bën 100.000 trupa në vendet e Evropës Lindore që janë në kufi me Ukrainën, është pikërisht për këtë, për të treguar Rusisë që nëse ka provokim me armë bërthamore, ne jemi gati dhe nuk do të tolerojmë që të ecni më tutje. Ka patur deklarata nga presidenti amerikan Joe Biden gjatë ditës së sot me RIS, apo qoftë edhe prononcime mediatike? Deklaratat kanë qenë të shumta nga të gjithë presidentët, por un kam ndjekur në mënyrë të veçantë presidentin francez Emmanuel Macron, pasi ai në fakt ka një kasketë të veçantë sepse ai është edhe presidenti i presidentës aktuale të Bashkimit Evropian, dhe ai dha edhe lajmet kryesore lidhur jo vetëm me samitin e NATO-s, por edhe G7-n edhe me Bashkimin Evropian. Dhe për shembull, nëse i referohemi deklaratës së G7-s juli, ajo që është interesante që të liderët e G7-s i bëjnë thirrje të menjëhershme që mos të përdorin armë bërthamore Rusis në Ukrajin. Pra, ata artikulon mërë të qartë fjallë në luft, që Rusia ka zjedur që t'i bëj luft Ukrajinës, janë vërtet kundra këti sulmi që është i justifikuar dhe i pa provokuar dhe që do t'i përgjigje në mënyrë tërësore. Dhe jo vetëm mendim ushtarake, jo vetëm me sankcione ekonomike, por gjithashtu presidenti francez Emmanuel Macron ka thënë që ne tani po shikojmë dhe opsionet e tjera për çështjen e bllokimit, pra blokimit të stoku të dritrave. Ju e dini që edhe Shqipëria është në këtë varësi. Janë disa shtete europiane, janë disa shtete Ballkanit Perëndimor, shtetet e Afrikës, janë shumë shtete që nëse Rusia dhe Ukraina do të bllokojnë çështën e dritrave, ato gjenden në presion. Dhe presidenti francez ka artikuluar këtë në konferencën e tij finale që ne jemi të angazhuar për të shliruar stokun e dritrave, gjithashtu jemi të angazhuar për të prodhuar ne në Europë më shumë dritra me standardet tona, por gjithashtu për të bëjmë të mundur që vendet që nuk prodhojnë grur apo drita të tjera të mund të prodhojnë të armë që të çlirohen nga kjo varësi që kanë ndaj Rusisë. Ndërkohë, në samitin e NATO-s gjithashtu ka patur një deklaratë shumë të rëndësishme për ne shqiptarët që vjen nga presidenti i Kroacisë, i cili ka kërkuar antarësimin e Kosovës në NATO, duke i referuar gjithmonë rrezikut të një konflikti me influencë ruse në Ballkanin Perëndimor. Duken si zëra në shtime, Risa, për antarësimin e Kosovës në NATO. Është e vërtet, dhe asnjë nuk priste që vetë presidenti Kroacisë të merrte të guximin sot në samitin e NATO-s në një rrethan kaq të jashtëzakonshme si ajo e sfidës që me të cilën përballet kontinenti evropian dhe jo vetëm, sepse tashmë do flitet për një rend të ri botror pas kërcënimit të agresionit rus ndaj kontinentit evropian, dhe presidenti Kroacisë ka gjetur pikërisht këtë platformë te për të rëndësishme, në një rrethan te për të jashtëzakonshme, për të thënë që ne në fakt duhet ta integrojmë Kosovën dhe duhet ta rrumbullakosim atë si vend, është shprehur ai në kroacisht, por sigurisht që duhet të analizojmë të dyja termat. Integrim në NATO do thot integrim antarësim në NATO, dhe rrumbullakosje e shtetit të Kosovës do thot që ajo të njëjtë dhe nga katër vendet që nuk e njohin ende. Ato që nuk e njohin dhe të vijoj rrugën për antarësimet e tjera. Ndërkohë, si shpritur kjo deklaratë e presidentit të Kroacisë, cilat kanë qenë reagimet në përgjithësi? Deri tani në fakt nuk janë marrë reagimet e të tjerëve, e liderëve të tjerë, pasi ka patur një vëmendje shumë të përqendruar të çështja e Ukrainës. Kjo ka qenë një deklaratë e zgjuar politike që është bërë nga presidenti Kroacisë. Nuk kemi detajet të tjera nëse liderët të tjerë kanë deklaruar diçka mbi këtë, por ata kanë mbajtur shënim. Informacioni që ne kemi marrë është që liderët e tjerë kanë marrë shënim të kësaj kërkese që është bërë nga presidenti Kroacisë. Sigurisht që është një rrethan i jashtëzakonshëm që NATO është e interesuar që ta ketë Kosovën në gjirin e saj, sepse do doj më shumë siguri dhe stabilitet në rajonin e Ballkanit Perëndimor, por është tepër herë të flasim tani nëse NATO do të fillojë një proces antarësimi për Kosovën. Gjithsesi duhet parë si shumë e guximshme dhe një shenjë sigurie më tepër për rajonin, deklarata e presidentit kroat sot. E kuptoj. Ndërkohë, samiti tjetër është ai i Bashkimit Evropian. Cila është agjenda? Për çfarë diskutohet?
Po, janë njësër çështje që do diskutohen në gjirin e liderve të bashkimit Europian, është dhe aty dhe vetë presidenti i shtetëve të bashkuara Joe Biden. Mesajë kërësor që ata tentojnë të përqojnë, së pari është që ata do të zbatojnë të gjitha sankcionet që janë marrë deri tani dhe janë gati të aprovojnë dhe një paket të 5 sankcionesh nëse e nevojshme. Ka një ngërç këtu lidhur me sankcionet, juli pasi ne dim shumë mirë që çështja kryesore lidhet me sankcionet e mëtejshme për gazin dhe për naftën ruse. Dhe këtu kemi 4 shtetet të bashkimit Europian që nuk janë gati që të bllokojnë tërësisht importin e gazit dhe naftës nga Rusia, sepse ato kanë një varësi shumë të madhe, është Gjermania, është Republika Çeke, është Hungaria, është dhe në një farë mënyrë edhe Italia. Dhe këtu e pengojnë pikërisht këtë qëndrim të shteteve të tjera të bashkimit Europian që të ketë një bllokim të plot të importit të gazit dhe të naftës nga Rusia. Gjithashtu është dhe çështja e energjisë. Në fakt, ajo që është parë këto ditë është që liderët e bashkimit Europian, por edhe liderët botëror, kanë parë se si peshojnë këto sankcione. Dhe në fakt, çfarë është zbuluar është që, për shembull, bashkimi Europian paguan në një ditë për energjinë dhe gazin rus 700 milion euro. Në një ditë. Dhe analiza që bëhet tani është që, do me thënë, i kushton po e shumë bashkimit Europian sa që i kushton Rusis, dhe ndoshta i kushton më shumë bashkimit Europian, dhe me këtë blerje masive me një çmim të jashtëzakonshëm, atëherë këto para shkojnë për të financuar luftën e Putinit. Pra, a është e zgjuar vërtet që të vazhdohet me këto sankcione ekonomike që të bëhet tërësisht, apo duhet mbeshuar dhe duhen parë me njerë se çfarë efektesh japin zbatimi i 4 paketave të sankcioneve që janë marrë më parë. Kjo është një çështje shumë e madhe diskutimit të liderve europian. Joe Biden do jetë aty për të thënë që ne në fakt ju ofrojmë që një alternativë për gazin, që është gazi i lëngshëm që vjen nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kemi dëgjuar presidenten e Komisionit Europian, Ursula von der Leyen, e cila ka thënë ne jemi duke studiuar pikërisht me cilat vende ne do të shohim kontratat afat shkurtra, afat mesme dhe afat gjata për tu shliruar një herë për gjithmonë nga varësia e gazit rus. Dhe këtu Shtetet e Bashkuara të Amerikës do luan një rol, sepse tashmë kemi deklarata nga liderët europian që janë të interesuar që të shohin këtë alternativë të eksportit të gazit amerikan nga Amerika në Bashkimin Europian. Po gjithashtu kemi diskutime edhe nga shumë shtetet të tjera, të cilët kërkojnë që të ketë alternativa të tjera nga Katari, nga Algjeria, nga vendet të tjera, që të mund të furnizojnë nga Azerbajxhani, siç e ka dhe Ballkani dhe Shqipëria me atë gazsjellsin TAP. Po, tap, dhe këto janë opsionet që janë, gjithashtu është dhe kompasi strategjik, pra është fillimi i mbrojtjes europiane deri në vitin 2030, kjo që është një strategji që ka vonuar, po tashmë europianet janë të gatshëm që të shkojnë deri në fund dhe kanë aprovuar këtë. Pra, Europa do ketë një mbrojtje të saj. Duket qartë azi që sido që të vej fati i luftës në Ukrainë, shumë çka do të ndryshoj në kontinentin europian, qoftë edhe në strategjitë afatgjata, si të prodhimit, ashtu edhe të importeve të lëndëve të ndryshme. Erisa, në momentet që flasim, cili samit vazhdon? Vazhdon samit i bashkimit europian? Vazhdon bashkimin Europian, po, i cili ka dhe çështet të tjera, po këto ishin dy çështet më kryesore, pasaj do diskutohet dhe situata e Covidit, do diskutohet edhe çështet e ndihmës humanitare, kanë ardhur 3.5 milion refugjatë Ukrainas në territorin e bashkimit Europian, dhe pritet që ky numër të shkojë deri në 5 milion, është një çështje tjetër, do diskutohet gjithashtu edhe shuma që është gjetur për të dërguar Ukrainës, që është 1 miliard euro për çështje që kanë të bëjnë me fushën e mbrojtjes, por jo vetëm, të gjitha ato arsenalet ushtarake, jo ushtarake, për të mbrojtur, për të sulmuar, Bashkimi Evropian ja kanë vënë në dispozicion duke aprovuar një fond prej 1 miliard eurosh. Dhe sigurisht do ketë edhe diskutime, për shembull, do ketë edhe një konkluzion të veçantë lidhur me kërkesën e Ukrainës për të bërë anëtar të Bashkimit Evropian, por deri tani ju li informacionet janë që nuk dihet nëse do të cilësohet fjala antarësim apo vetëm kërkesa aplikimi Ukrainës për të bërë antare e Bashkimit Evropian. Po, sepse është ajo pikpyetja nëse kjo do të nxiste më tepër Rusinë të rriste agresionin e saj. Eris, unë të falenderoj. Faleminderit për këtë raportim. Punë të mbar që besoj do të jetë një mbrëmje po aq gjatë sa edhe dita sot me tre samite në Bruksel. Faleminderit. Faleminderit gjithashtu. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.